Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Merr fund drama, më në fund Jozi dhe Loredana puthen. Shtëpia më e famshme në Shqipëri vazhdon të dhurojë emocione të forta për publikun. Mbrëmjen e kaluar, Jozi dhe Loredana u befasuan nga një dhuratë e veçantë, e cila ishte një suitë ekskluzive, ku dyshja kaloi natën së bashku. Në mëngjesin e sotëm, afërsia mes tyre u thellua. Ndërsa u zgjoheshin pranë njëri-tjetrit, ata ndanë momente të ngrohta dhe shumë intime. Në një moment të veçantë, Loredana iu afrua Jozit dhe e puthi në buzë, duke shfaqur hapur afeksionin e saj. Jozi nga ana tjetër u tregua më i rezervuar, duke qëndruar afër saj me një qasje më të përmbajtur.